Po Tomi, ndaloj... je ti që flet më shumë me vajzën apo është bashkëshortja jote? Të dy jemi. Thuaj të vërtetën Tomi, varet nga jo. Tomi tregon sa më shumë, sa më shumë që rritet, aq më shumë, aq më shumë komunikojmë. Kështu që ajo është 4 vjeç, kështu që si është për shkakun kjo situata ta diskutoj me ju të tre. Si është kjo situata kur fëmia mund të thotë një fjalë e cila nuk është fort e duhur? Mund ta ketë dëgjuar diku. Në familje ka ndodhur ndonjë ose ndonjë gjë? Më ka ndodhur dhe mund po më ndodh, sepse vajza ime është 11 vjeç e gjysmë, është fiks në këtë moshë që fillon tani do të duket pak më rritur, dëgjon ndonjëherë përdor dhe fjalë që e shikon dhe e ndjen që janë fjalë që të bëjnë të rëndësishëm, por nuk ka di kuptimin. I kam dhënë një këshill. Fjalët që nuk ka di kuptimin mos i përdor, më pyet ose na pyet mua dhe babi. Dhe na pyet dhe në këtë gjë ajo na respekton. Okay. Lëshon fjalë jo të, më thonë jo të hishme në momente të caktuara, në momentin e parë bëjmë një stop të dy, i diskutojmë gjëra treshe. Se në kjo besa duhet e një, do është një pikpyetje për familje. I diskutojmë treshe, është rëndësishme që tjetë fëmi në në baba bashkarisht. Jo, kjo është detyra jote, është detyra ime. Nuk mund të funksionoj një familje, këshu ka probleme pas taj në qofë, se kjo është detyra në nësa jo është e babajt. Prindërimi është i përbashkët. Se duhet të dalim dhe diku tjetër, ndoshta ne duhet të kuptojmë dhe diçka, nëna është dhe në presionin përpara disa kohësh fëmijën ja kanë marrë, se ka rritur, tani po ndan pak më shumë kohë me atë. Nuk do që e kam. Ajo thotë shqyrë që e kam këtu, se dhe kjo është psikologi përpishme të butë. Ajo është treguar e butë për faktin që duhet të toleroj fëmijës shumë gjëra dhe ta bëj për vete, po sepse fëmia shifet si prona, është më tepër nga një divorc. Ky është një tjetër problem në Shqipëri. Tani dalim tek situata në familje. Kur vajza ndodh, edhe ka ndodhur, edhe ndodh, edhe këto ditë mund të them që është edhe e freskët që thotë ndonjë fjalë jo të duhur, ne nënqeshim, kemi nënqeshur të dy dhe ja shpjegojmë. Dhe në momentin që ajo nuk shikon një presion, nuk e bë, mos e përdor, ti s'ke turp, çfarë? Jemi përpjekur të kuptojmë origjinën. Nga kush e ka mësuar? Se ne në familje nuk flasim ashtu. Nga, edhe klasa. Klasa. Po nga rrjetet sociale, ai xhuni. Nga TikTok apo nga këto? Jo, s'ka TikTok, më thon, nuk ka. Vajza ime tani. Nga shokut, e shoqes. Jo, nuk. Jo, po nëse rrjetet sociale, nuk e përdor. Nga klasa vjen, ëh? Nuk ka Roblox. Nga klasa. Ka ka përdorur një dy herë dhe tani nuk e përdor. Do të thotë çdo gjë është monitoruar, çdo gjë që ajo bën në celular do vjen mua. Është me gjenerator këtu më vjen. Fëmijët që po flasim ne nuk rrinë në social media. Dhe s'kam përndetur ndonjëherë në social media, sepse kanë qeftë t'jenë avatar në të ardhmen e tyre. Dhe nuk kanë qeftë publikojnë foto dhe video. Dhe përdojnë këtë Roblox. Dhe përdojnë këtë lojnë që njësë që në moshën 5 vjeqare, 6 vjeqare, ndoshtë atë më herët. Dhe aty janë që gjithë kohës flasë me njëri tjetërin, bëjmë abet me njëri tjetërin. Po qa është loja, po qatë? Është një video 3D. Një loj 3D.